transmetohet një hadith për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që i ka thonë njënit për shokëve ti, edhe i dëshpru në jetë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Wasta'in billah wala ta'jas." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Mbështetun Zotin e madhreshëm dhe mos u gjenizo." Dhe me një transmetim që transmeton Ebu Hurejra, tha ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha kush thot në ditë la haula wala quwata illa billah, kush e thot këtë dua në ditë, diçka në ditë, nuk ka forcë as fuqi përballë fuqisë Allahut azza wa jall. Tha Allahu kam jashëru 99 smundje që i kanë trupin e vet, më të voglën smundje që jashëron ja hek tha depresionin dhe pesimizmin pe zemrës. E dini pse të ndëruar dhe zemrë? Sepse sa do që të vështërsohet jetë e kse bote, sa do që të vështërsohet njerës, qelësi i jetës është ndorë në Allah dhe gjerë. Po me i pytë shumicën e njerësve ndështë tonë që kanë gjallë sot. Njerëzit nuk dojmë të pa gjallë, po ata se kanë fatin jetës anë ndurë. Kur më smendo se njeri ju e ka fatin jetës anë ndurë? Shumë njerëz nuk e dojnë dikan, ose e dojnë të vdekur, ose e dojnë fukara, ose e dojnë të poshtrun, ose e dojnë gjënjëzun. Por që ose është me Allah unë dhu gjelel, të gjitha këto bine uj, sepse kanë dojnë me ngritë, Allah unë ngritë, kanë dojnë me poshtërsu e poshtërson, dhe askush nuk kanë dikim në jetë në askujtë. Pra, pështetën e Zotën e Madrishu, në ata që s'ka fuqi për veshti, dhe të tashesin një ditë, dhe të kalojnë sfide dhe kse jetë, dhe të kthejesh jetët normale, dhe të jetë një qenë. Inshallah, Zotën e Madrishu, ne mundëson me pa rrugën e drejt një jetën kse bote, me jetu i knaqët me Allahun dhe me ata të cëtë jetu i mjetën kse bote, dhe ne mërë shpijetën për këtë që në i knaqët Allahun me neve, u alhamdulillahi, rabbil alemin.